George Friedrich Handel. Ishte një kompozitor gjermano-britanik, i njohur me operat e tij, oratoret, himnet, koncertet grosi dhe koncertet e organeve. Handel mori trajnimin e tij në Halle dhe punoi si kompozitor në Hamburg dhe Itali, përpara se të vendosej në Londër në 1712, ku kaloi pjesën më të madhe të karrierës së tij dhe u bë një subjekt i naturalizuar britanik në 1727. Ai u ndikua fuqishëm si nga tradita korale polifonike gjermane e mesme, ashtu edhe nga kompozitorët e barokut italian. Nga ana tjetër, muzika e Handel formon një ngjarje e stilit barok të lartë, duke e çuar operën italiane në zhvillimin e saj më të lartë, duke krijuar zhanret e oratoriumit anglez dhe duke futur një stil të ri në muzikën kishtare angleze. Ai njihet vazhdimisht si një nga kompozitorët më të mëdhej të kohës së tij. Handel themeloi tre kompani komerciale të operas për të furnizuar fisnikërinë angleze me operën italiane. Në 1737, ai pati një prishje fizike, ndryshoi drejtim në mënyrë krijuese dhe u drejtua klasës së mesme dhe bëri një kalim në veprat korale angleze. Pas suksesit të tij me Messia, ai nuk kompozoi më kurrë një opera italiane. Muzika e tij orkestrale e ujit dhe muzika dhe fishekzjarrat mbretëror mbeten vazhdimisht të njohura. Një nga katër himnet e tij të kurorëzimit, Prithi Zodak, është kryer nga një kurorëzim britanik që nga viti 1727, pothuajse i verbër. Ai vdiq në 1759, një burr i respektuar dhe i pasur, dhe i dha një funeral shtetëror në Wednesday Abbey. Handel kompozoi më shumë se 40 seri operash gjatë një periudhe prej më shumë se 30 vjetësh, që nga fundi i viteve 1960. Interesi për muzikën e Handel është rritur. Muzikologu Wendell Dan shtoi se Handel nuk ishte vetëm një kompozitor i madh, ai ishte një gjeni dramatik i rendit të parë. Muzika e tij u admirua nga kompozitorët e epokës klasike, duke përfshirë Mozart, Haydn dhe Beethoven. Pas vdekjes së Handel, shumë kompozitorë shkruan vepra të bazuara ose të frymëzuara nga muzika e tij. Lëvizja e parë nga Simfonia nr. 6 e Louis Sorf, Epoka e Bashkë dhe Handel, i ngjan dy melodive nga Mesia e Handel. Në 1797, Ludwig van Beethoven botoi 12 variacionet nga G major mbi shi heroi pushtues që vjen, nga Giuda Macabeus, nga Handel, për violoncel, për piano. Në 1822, Beethoven kompozoi uverturën Sigurimi i shtëpisë, e cila sigurisht mbart ndikimin e Handel. Virtuozi i kitarës Mauro Galliani kompozoi variacionet e tij me një temë nga Handel, për kitarë bazuar në Handel's Suite nr. 5 në E major.